Më shumë se 822 miliard le apo rreth 8.2 miliard euro. Ka ishtë do të jetë bugjeti për vitin e ardhëshëm. A është mbi 51 miliard le apo 6.6% më i lartë se sa bugjeti këti viti. Ministria e Shëndetsis dhe Mbrojtje Social është institucioni që do të marë më shumë para, mbi 80 miliard lek, ndjekur nga infrastruktura dhe energia, e arsimi rinja e sporti, me respektivisht 74 dhe 62 miliard lekë. Bi 56 miljard lek do të shkojnë për Ministrinë e ekonomisë, kulturës dhe inovacionit, ndjekur nga jo e brendshme dhe mbrojtja. Lehtë është rritur edhe bugjeti për bujësin që përlogaritet në 14.6 miljard lek, ndjekur nga Ministria Drejtësis që do të marrë 580 milion lek më pak se gjatë 2024. Vetë finansat do të kënë në dispozicion pak më shumë se 11 miljard lek. Ndërko, bugjeti për 61 bashkit në vend planifikohet në gati 90 miljard lek, nga 71 miliard lek gjatë 2024-ës. Qeveria do të ujabë njësive të pushtetit vendor më pak se 22 miliard lek, nërsa pjesën tjetër do të duhet të asigurojnë vetë. Në raporte edhe me numrin e popullësis, Tirana është bashkja që do të marrë më shumë para mbi 6 miliard lek, ndjekur nga durë me 2.3 miliard, Elbasani 1.8 dhe Shkodra 1.5 miliard lek. Nga 1.5 miliard lek do të marrin edhe bashkit, firë dhe vlorë. Një copë të, të madhe nga torta e buxhetit do të marrë edhe Bashkia Kamës, gati 1.4 miliard lekë ndjekur nga Korça dhe Lushnja. Pushteti është ndërkohë Bashkia që do të marrë më pak para nga buxheti i vitit të ardhshëm, vetëm 108 milion lekë ndjekur nga Libohova, Konispoli, Këlçura dhe Dropulli. Pak para do të marrin edhe Bashkitë Poliçan me Malia i Fusharrës apo Finiq.